Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Të gjithë kemi ngrënë me kujdes nga frika se mos linte njolla, që për mamat ishin të vështira për t'u hequr, por pa ditur se çfarë vlerash fshihen brenda saj. Ja disa nga vetit pozitive të hurmave për organizmin tonë. Hurmat ndihmojnë në tretje dhe në jashtëqitje. Në fakt, hurmat kanë aftësi shumë të mira laksative dhe ndihmojnë në jashtëqitje për shkak të përmbajtjes së lartë të fibrave, por nëse ato konsumohen të papjekura, pra të pasura me tanin, ato janë të dëmshme dhe dëmtojnë këtë proces. Nëse konsumohen të pjekura, ato mund të jenë një kurë mjaft e mirë efektive në trajtimin e konstipacionit. Forcojnë imunitetin dhe sigurojnë energji për organizmin. Hurmat janë të pasura me vitamin C, e cila njihet për vetitë e saj në mbrojtjen e imunitetit. Nga ana tjetër, ato përmbajnë sasi të lartë uji, sheqeri, vitaminash dhe mineralesh. Sasia e lartë e karbohidratave tek hurmat i bën ato të dobishme në përfitimin e energjive të nevojshme për organizmin tonë. Luftojnë anemin, në fakt nuk ka studime të mirëfillta mbi këtë efekt, por thuhet se hurmat mund të stimulojnë eritropoezën, prodhimin e rruazave të kuqe të gjakut, si dhe prodhimin e hemoglobinës në saj të shtimit të përthithjes së hekurit në zorë përmes ushqimeve, duke çuar kështu në përmirësimin e shkallës së anemisë. Luftojnë lodhjen, stresin dhe sëmundjet kardiovaskulare. Është parë që hurmat kanë efekte pozitive në përmirësimin e lodhjes dhe stresit psikologjik. Rrjedhimisht, si pasojë efekteve të tilla pozitive, mendohet se ato ndihmojnë edhe në përmirësimin e sëmundjeve kardiovaskulare, në të cilat njihet mirë se një nga faktorët shkaktar është edhe stresi. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.